Ben kalmaya gittim. Aşık. Posso dire che sto dicendo? Hai che dimmi il fondamento. Prezantime, shtrëngime duash të përzemërta, foto, fjalime dhe shumë kujtime të bukura. Ka qenë kjo kryefjala e takimit të ish drejtuesve, ish mësuesve, ish nxënësve të ish shkollës teknike ekonomike Lezhë, sot shkolla profesionale Kolin Gjoka. Prej shumë kohësh, ata komunikojnë me njëri tjetrin, edhe pse nga koha kur ndanin shkollën, klasën e deri edhe bankën, kanë kaluar shumë vite. Me propozimin e shumë prej tyre, vendosin të organizojnë një takim dhe ja ku janë, të gjithë të grumbulluar në oborrin e shkollës ku dikur morën dije dhe u formuan për rrugtimin drejt një jete të re e të ndryshme për gjithë secilin prej tyre. Emocionet janë të mëdha, ku nuk mungojnë as përlotjet. Në fjalën e tij Hapse, mikpritësi, ish konviktori i kësaj shkolle në vitet 86-90, por edhe drejtori aktual i shkollës Kolin Gjoka, Bart Detgjonaj, ndër të tjera shprehu se ndjehet krenar dhe i emocionuar për eventin, por edhe pjesëmarrjen e madhe. Drejtori Detgjonaj u ndal edhe tek emri i madh i shkollës në të kaluarën dhe me modesti tregoi që në këto vite demokraci kanë arritur ta mbajnë nivelin e shkollës e cila renditet si një ndër shkollat më të mira të vendit. Për mua është krenari, por edhe emocion i veçantë. Kjo pjesëmarrje jashtëzakonshme ish nxënësve dhe ish mësuesve të shkollës teknike ekonomike. Unë jam i bindur që ju sot po gëzoni pa fund se keni takuar ish shok dhe shoqet e klasës, të konviktit, të shkollës, por edhe ish mësuesit dhe ish drejtuesit. Sigurisht që në gjitha ato vite ka prej atyre ish mësuesve, ish drejtuesve apo edhe ish nxënësve që kanë ndruar jetë dhe na vjen keq shumë, por kjo është jeta. Ju garantoj që vijimësia e shkollës ka qenë si pas emrit madh që keni vendosur ju në kohën tuaj, sepse unë e di shumë mirë se kjo ka qenë shkolla më e mirë në Shqipëri, por edhe sot nuk më takon ta them mua, por kështu vlerësohemi. Punojmë fort, kemi staf shumë të kualifikuar, nxënësit na vijnë nga gjithë rajoni i Veriut. Unë ju uroj gjithëve shëndet, ju uroj të keni mirë familjet. Mes kujtimeve, batutave dhe Eduard Trokitjeve të shumta e të përzëmërta, ish drejtues, ish mësues, por edhe ish nxënës, shprehen mirënjohjen e tyre për organizimin dhe premtuan se do ta vijojnë këtë traditë të bukur. Emocioni i papërshkruar që sot takona me ish nxënësit tonë, me këta nxënës mrekullueshëm që kanë kënë neri kësaj shkolle, të disiplinuar, të dashur, të respektuar dhe mi të gjitha. Kam një falënderim të papam për këta nxënës që na mirëpritën, që na deshten, na përqafuan, por me thënë drejtën kam një klasi të veçantë që i shoh këto vajza që sot janë nana të mrekullueshme, kuadrën në për bisedë ndryshme, edhe gjyshen që s'ka ndryshua, unë i njoh ta fill. Ishte një mrekulli, i përqafova, i deshta, kisha një mall, kisha një nostalgji. Uroj të jeni të lumtur. Uroj të keni gëzime në familje. Falenderoj në ratë parë drejtorin aktual. Falenderoj
zonjën Djela që është marrë, falenderoj gazmorin që është marrë me këtë punë, dhe gjithat komisionin organizator, por gjithë këtë punë që kanë bërë për njoftimet, dhe këtë organizim simbolik, mbase një qikë si i varfër, po është simbolik, dhe shumë i pasur, sepse shpirtërisht. Me shpirt ju uroj gjithë të mirat. Këtu, me maturën e parë, kemi filluar bashkarisht që në vitin 1969 me 4 klasa, 2 ekonomi agrare apo plani dhe 2 klasa ekonomi kontabil. Tu kanë dhënë mësim mësues me nivel të lartë, kandidat shkencash si puna e profesor Canmulës dhe Efani Tarifës, profesor të ardhë nga shkolla e lartë, prandaj mua së mbeta që tjetër, veç se t'i uroj shëndet, juve dhe familjeve tuaja, në jetë dhe falenderit shumë që në respektuat me gjithë kushtet që janë qikë të vështira në lëvizje e në nëzëtsia, shumë falenderit edhe u takoshi më vonë se nuk e dim në brezion, nuk e dim me takojme. Në faqen e Facebookut, nxënësit e shkollës ekonomike në Mitë, është faqe e hapur. Shkruani si të rini në faqen tuaj. Mendime, foto, kujtime, sa ti e mi gjatë, e mi unë profesori, por kemi edhe tri që do të përdorin faqen dhe sigurisht do t'jenë organizator që të mëse humbasim traditën, mëse humbasim njëri tjetrin dhe të bëjmë thirje ishën zëndzve, atyre që përlullzojnë në botë, që janë shumë, shumë, shumë të nderuar e të respektuar, ti tërheqim të punojnë edhe për vendin e tyre, edhe për originën e tyre, edhe për shkollën e tyre. Tashma po krijohen kushte që të jemi të nderuar dhe më mirë sa kërkun në vendin tonë. Profesor, meriton ju 85-ës. Aia bun! Aia bun!